Numri total i bizneseve të mbyllura për vitin 2015 arrin në 2700, 400 më shumë se në vitin 2014. Sipas Ministrit të Ekonomisë Arben Ahmetaj, ritmet e mbylljes së bizneseve janë të njëjta me të viteve të shkuara, veçanërisht duke parë 26.000 kompani të reja të regjistruar këtë vit në QKR. Nuk ekziston asnjë shifër për te normave të viteve të kaluara të mbylljes së natyrshme të sipërmarrjeve. Pra, viti i kaluar ka qenë diku rreth 2300, ky vit është diku tek 2700, por efekti neto i këtij viti është 26.000, rreth 26.000 biznese të reja të regjistruara në QKR. Në mbledhjen e dytë të Këshillit të Investimeve, Ahmetaj prezantoi ndryshimet e afërta me ligjin për falimentin, i cili do të lehtësoj bankat nga ngërçi i kredive të këqija. Ministri i Ekonomisë gjithashtu paralajmëroi aksionet e afërta edhe ndaj huamarrësve të këqij, të cilët mbajnë peng sistemin bankar. Jemi në kohën e dur për të ndihmuar autoritetet, qoftë Banka e Shqipërisë, qoftë qeverinë, për të përmirësuar kuadrin legislativ dhe aksionet që do duhet të ndërmarrim për të reduktuar kreditet e këqija, por në fakt për të çliruar një nga burimet kryesore të zhvillimit ekonomisë, pra kreditdhënien.